Përshëndetje të ndëruar shikues, ky është edicioni i lajmeve i orës 13 në RTK. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka dërguar letër liderëve të partive politike për një takim të hënën. Në ftesë thuaj që takimi ka të bëjë me rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike në lidhje me ndikimin e procesit zgjedhor në situatën me pandeminë. Megjithatë, kjo u kuptua si shtyrje zgjedhjeve. Mënyrë ka reaguar shefi i kabinetit të presidentes, Blerin Vela, i cili në një postim në Twitter ka shkruar se ky takim nuk ka të bëjë me shtyrjen e zgjedhjeve, por me shqyrtimin e opinionit për rekomandimet e institutit lidhur me procesin zgjedhor. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti të martën do të takohet me kancelaren gjermane Angela Merkel në Tiranë. Vizita e kësaj të fundit në Ballkanin Perëndimor po shihet si mbështetje për bashkëpunimin rajonal brenda agjendës evropiane. Zëdhënësi i qeverisë së Kosovës për parim kryeziu konfirmoi takimin, duke thënë se do të diskutohet për bashkëpunimin rajonal, procesin e Berlinit dhe temat në interes të dy vendeve. Po i paraprin një vizitë e kancelares Merkel në rajon. Që është mesazh i fuqishëm e mbështetës për procesin e Berlinit, për bashkëpunimin rajonal për brenda agjendës evropiane dhe pashtu mesazh për rolin e rëndësishëm që Gjermania ka në gjithë këtë proces. Andaj në takimin që pritet të mbahet gjatë javës së ardhshme në Tiranë, më saktësisht në fillim të javës së ardhshme mes kryeministit Kurti dhe kancelares Merkel, pritet që të bisedohet për bashkëpunimin rajonal e procesin e Berlinit dhe për çështje tema bilaterale në interes të dy vendeve tona. Vizita zonjës Merkel në Ballkan është e rëndësishme jashtëzakonshme. Ne e dim që zonja Merkel ka qenë ideatorja kryesore themelimit të procesit të Berlinit në vitin 2014 dhe është mëkat natyrisht që ajo s'do të vazhdoj të paktën në pozicionin e saj, që të angazhohet njësoj si që është angazhuar deri tani për të promovuar Ballkanin Perëndimor në kuptim të integrimit në Bashkimin Evropian, por është më së rëndësishme natyrisht që të paktën në përmbyllje të mandatit të bëjë edhe një vizitë të fundit në këto vende. Kancelaria do e bën jashtëzakonisht qartë se iniciativa e Open Balkans nuk do ketë mbështetjen e qeverisë gjermane. Dhe pastaj Bashkimit Evropian si tërsi. Pra kjo është e para që besoj do thuhet, jo ndoshta aq zëshëm publik, në prononcimin publike, por patjetër në takimet e mbyllura. E dyta, nëse kjo e para nuk ndodhe, dyti skenar çfarë mund ndodhë, është se zonja Merkel do e bën qartë se iniciativa Open Balkans ashtu si është konceptu dhe ashtu si është nis, nuk do e ketë mbështetjen gjermane. Shtetet e Bashkuara për dhe mbar bota kujtojnë sot 20 vjetorin e sulmeve të përgjakshme ndaj kullave binjake më 11 shtator 2001. Presidenti Amerikan Joe Biden ka kërkuar unitet, dërsa vendi ti kujton viktimat e sulmeve të 11 shtatorit 2001 në New York, Pentagon dhe Shanksville të Pensilvanis, ku vdiqën rreth 3.000 persona. To the families of the 2,977 people, në një video të publikuar për përvjetorin e 20 të sulmeve terroriste, presidenti amerikan Joe Biden bëri homazhe për 2977 njerëzit që humbën jetën. Ne nderojmë të gjithë ata që rrezikuan dhe dha jetën në minutat, orët, muajt dhe vitet më pas, tha Biden duke folur për punonjësit e urgjencës që u përgjigjen sulmeve. Joe Biden do të filloj me një ceremoni në New York, në vendin ku dikur ishin kullat binjake të qendrës botërore të tregtisë. Ai nuk pritet të mbajë ndonjë fjalim, por në fjalimin e tij të premten, ai tha se pavarësisht sa kohë ka kaluar, këto përkujtime sjellin gjithçka me dhimbje prapa, sikur sapo të kemi marrë lajmin disa sekonda më parë. Ai pranoi forcat më të errëta të natyrës njerëzore, frikën dhe zemrimin, paknaësinë dhe dhunën kundër muslimanëve amerikan që pasuan sulmet, por tha se uniteti kishte mbetur forca më e madhe e SHBA-s. Ne mësuam se uniteti është vetmja gjë që nuk duhet të prishet kur, shtoi ai. Mbretëresha Elizabeth i ka dërguar një mesazh Bidenit duke thënë se vizita e saj në qendrën botërore të tregtisë në vitin 2010 bëhet fort në kujtesën time. Mes të vdekurve në sulmet e 11 shtatorit ishin 67 britanik. Kryeministri Boris Johnson tha se sulmet kishin dështuar të trondisnin besimin tonë në liri dhe demokraci.
Sulme të cilat ishin planifikuar nga Al-Qaida, panka të aeroplan pasagerësh amerikan të kapur nga sulmuesit vetvrasës, dy prej të cilëve u hodhën në kullat binjake. Një aeroplan tjetër goditi Pentagonin, pak jashtë kryeqytetit amerikan Washington DC, dhe një i katërt u rrëzua në një fushë në Pensilvani, pasi pasagerët u kundërpërgjigjen. Presidenti Biden do të vizitojë të tre vendet e sulmit së bashku me zonjën e parë Jill Biden. Do të ketë 6 momente heshtje për të korresponduar me kohën kur dy kulla të qendrës botërore të tregtisë u goditën dhe ran dhe momentet kur Pentagoni u sulmua dhe fluturimi 93 u rrëzua. Për kujtimet vinë në një kohë të vështirë për presidentin, i cili është përballur me kritika të forta javët e fundit lidhur me tërheqjen e SBA-ve nga Afganistani, e cila i dha fund pranisë amerikane, që filloi më pak se një muaj pas sulmeve të 11 shtatorit. Sulmët e 11 shtatorit në SBA janë kujtuar edhe në Kosovë. Liderët institucional kanë bërë homazhe dhe kanë vendosur kuror me luljen të pllaka përkujtimore. Kosova kujton me rastin e 20 vjetorit të sulmeve terroriste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti Javiosa Osmani ka thënë se sulmët e vitit 2001 zgjuan ndërgjegjen e gjithë botës. Në këtë përvjetore e ka thënë se Kosova rikonfirmon mbështetjen ndaj SBA-s dhe nderon kujtimin për mijëra viktima të sulmeve terroriste, në mesin e të cilëve pati edhe shqiptar. Ndërkaq kryeparlamentari Glauko Njufca ka thënë se sulmët terroriste të 20 viteve më parë në kullat binjake në New York ishin sulme kundër gjithë botës së lirë dhe vlerave demokratike. Ndërkaq kryeministri Albin Kurti është shprehur se në këtë ditë nderohet i gjithë kombi amerikan. Në nderim të viktimave të sulmit terrorist të 11 shtatorit në SBA, Forca e Sigurisë së Kosovës së bashku me ushtrinë amerikane kanë mbajtur marsh të përbashkët. Këtë lajme ka bërë të ditur në Facebook ministri i mbrojtjes Armand Meha, i cili ka thënë se me ushtrinë amerikane do të ndajnë gjithmonë edhe dhimbjen edhe krenarinë. Në këtë përvjetor kanë shkruar edhe zyrtarë të institucioneve të vendit dhe partive politike duke bashkëndier me popullin amerikan për këtë ngjarje. Si çdo 11 shtator edhe në këtë përvjetor, liderët politikë kanë përkujtuar të rënë të sulmit terrorist që ndodhi 20 vjet më parë në kullat binjake në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka kujtuar terrorin mbi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke shprehur keqardhi për viktimat e pafajshme që humbën jetën saktësisht 20 vjet më parë. A i tha se partia që drejton do të punoj gjithmonë në mënyrë të fuqishme që lidhja me SBA-n dhe popullin amerikan të forcohet edhe më tutje. Do të punojmë së bashku për përhapjen e demokracisë dhe forcimin e sigurisë e paqes në botë, ka shkruar ai. Aktivistët e shoqërisë civile po kërkojnë nga institucionet përgjegjëse që çasja e tyre ndaj rinisë dhe programeve për ta të jetë më produktive. Ata thonë se qeveria duhet të ketë një strategji të qartë për rinin. Me analizu rinin në përgjithësi, do më thonë duhet me kuptu që rinia nuk është vetëm për Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, por aplikohet në të gjitha fushat edhe duhet me qenë pjesë të gjitha politikave shtetërore, për shkak se në atë formë krijohet qëndrueshmëri e politikave. Sa do që qeveria mundet me fillu një strategji të caktuar, nëse nuk e ka të parapo me komponentën e përfshirjes së rinisë, ato politika, si më thonë, implementohen, mirë po qëndrueshmëria atyre sigurohet vetëm kur punohet me rinin. Sa i përket ligjit për fuqizimin dhe pjesëmarrjen e rinisë, besoj që është koha e duhur që të ndrohet, të fuqizohet me mekanizmat të ndryshëm që e adresojnë çështjen e rritjes dhe njohjes punës vullnetare, edukimit jo formal, fuqizimin e strukturave rinore, financimin e tyre, mënyrën e antarësimit në tu, po ashtu edhe rritjes e bashkëpunimit dhe koordinimit mes dy niveleve të institucioneve, atyre lokale dhe qendrore. Ministria e Financave ka njoftuar se është hapur aplikimi për pagesat e lehonave dhe shtesat e fëmijëve. Nëpërmjet një njoftimi janë dhënë edhe detaje që duhet të ndiqen për të aplikuar. Qeveria e Kosovës mori vendim që nënat e reja në muaj të marrin 170 euro, 20 euro në muaj për fëmijët e moshës 0 deri në 24 muaj. Nga janari viti 2022 gradualisht do të shtohen grup moshat të tjera deri në moshën 16 vjeçare, për të cilët vlera e shtesës është 10 euro në muaj.
Do flasim tani për vendimet e qeverisë lidhur me masat e reja anti-Covid, të cilat do të jenë në fuqi për 2 javët e ardhshme, mes të cilave është edhe shtyrja e fillimit të procesit mësimor deri më 26 shtator. Tashtutje takimet e mbyllura mund të jenë vetëm zyrtare apo trajnime, asesi me karakter tjetër. Lejon takimet me distancë vetëm deri 20 persona. Institucionet të punojnë vetëm me staf esencial, e gastronomia u nështrohet masave të njëjta. Dje ndërka që janë raportuar edhe 30 të vdekur nga COVID-19, ndërka që të infektuar janë raportuar 685 persona. Në Kosovë janë rreth 20.000 raste aktive me COVID-19. Pas shtrëngimit të masave anti-Covid, policia Kosovës deri më 5 shtator ka shqiptuar mbi 22.000 gjoba dhe ka dhënë mbi 7.500 vërejtje. Zëdhënësi policisë Kosovës Baki Kelani tha se sipas urdhërit operativ në përqendra tregtare dhe kudo janë shqiptuar gjoba dhe edhe për persona fizik dhe këdo që nuk ka respektuar masat. Nga data 30 gusht deri më 5 shtator janë shqiptuar mbi 22.000 gjoba. Këto 22.000 gjoba bëjnë pjesë ndaj personave fizik apo individve caktuar, por edhe ndaj personave juridik që janë biznese. Dhe përveç shqiptimit gjobave, policia Kosovës ka dhënë dikon mbi 7.500 vrejtje. Por çka duhet them është se policia Kosovës nuk ka për qëllim dëshkimin e shqiptarëve, por ka për qëllim parandalimin e përhapjes e pandemisë, ka për qëllim sensibilizimin e opinionit dhe të punojmë gjithë bashku, të respektojmë gjithë bashku në mënyrë që të ndikojmë në ruajtjen e shëndetit publik. Është e qartë se zyrtarët policor të cilët janë të inkuadruar në urdhër operativ janë duke punuar në orar 12-orësh, në mënyrë që të kemi një personel me numër më të madh në teren, të kemi një personel më shumë aktiv në teren dhe të paraqiten në lokacionet të ndryshme, në sheshen, në udhkryqen, në ambiente ku frekuentohet më shumë hapsira nga ona qytetarëve. Dhe për këtë arsye ne jemi duke vazhduar me orar 12-orësh dhe mund të them që implementimi është duke vazhduar në mënyrë më të mirë të mundshme. Komuniteti biznesit nuk e shes zgjidhjen mbylljen e vendit si pasojë pandemisë, ata thonë se qeveria ka buxhet të mjaftueshëm, por që po heziton të ndajë mjete. Kjo është vërtetuar kur në mes të verës, kur kishëm një ardhje të madhe të diasporës, u lirun të gjitha masat pa kusht dhe pa analizuar që infektimi me COVID do të rritet dhe ne nuk kem kapacitet për të menaxhuar atë. Dhe kjo vetëm për t'ju hinë në hatër, klubeve të natës, dasmorëve dhe diasporës, të cilën kanë qenë të mbyllur pothuajse 2 vite atje dhe kanë ardhur këtu dhe kanë bërë një jetë të çfrenuar të arktimeve e që kjo sot neve përna kushton, qoftë si Kosovë, po qoftë edhe si imazhi vendit ku shumë shtetet të Bashkimit Evropian për kritikojnë Kosovën, se janë infektuar pikrisht prej diasporës që ne kemi pas këtu. Vetë qeveria në deklarimet e veta kanë thonë se nuk kemë pare për këtë pjesë, prandaj mbylljet totale është e papranueshme. Vetëm një mundësi që mund në del, që dalëm për momentin, për i kësoj krizë është vaksinimi. Vaksinimi, për ndaj edhe njëherë e shpërdoj rastën, që gjithë në vaksinimi, bile me pas mundësi që në gjithë institucion mos të lejohet njerës të cilët nuk e kanë kry vaksinën. Nuk e marë parasysh kretë kjo që është të silë në Kosovë, me këtë fond, me këtë sasit mjetëve që i ka, dhe të nuk shëzgjidhi. Do që të lajmet në RTK FM, deri për momentin, miru pafshim.